Selam aleikum të ndëruar dëgjues, përshëndetje për gjithë juve që na ndjekni. Takohemi bashkë me edicionin më të ri të emisionit edukativo fetar. Me neve në studio është profesor doktor Shevçet Krasniqi. Selam aleikum profesor. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. E të ndëruar dëgjues, edhe sonte do të dëgjojmë bashkë një këshill nga profesori, pastaj do t'ju mirëprisim në 0244156614. Ju e dini që mund të na telefononi direkt dhe t'i parashtroni pyetjet e juaja, por gjithashtu mund të na dërgoni edhe SMS pyetjen po të njëjtin numër, pra 0244156614. E dëgjojmë fillimisht bashkë profesorin, pastaj do t'ju mirëprisim. Profesor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين والدنو إليهم يا رب العالمين اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك يا رب العالمين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا وصدقاتنا وأذكارنا وسائر صالح أعمالنا يا رب العالمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين فلندرم الله مضروار تبارك وتعالى زوت نجثسيس كريوسنة باربا ذات مرمبا Kriusin e gjithë dëtyje. Vetëm atë madhrojmë, vetëm atë i nështrohemi dhe i për ulemi. Për te falemi dhe agjerojmë, për te krejti jetën, e kalojmë dhe ati gjithë adhërim dhe madhërim e a dedikujmë. E lusën të madhën Allah, që në ketë prënuar agjerimin, namazin, sadakan, dhe krenë Koranin, dhe gjdo pun tjetër të hajrit të të mirë, të cilin e kemi bërë gjatë të muaj të bekuar. Lusëm Allahun, që të bëjnë nga ta të cilet e dojnë Zotin më shumë, se gjdo kënë tjetër. I dojnë ata që i dhe Zotin, i dojnë pun të mira, të cilat në afrojnë të këzoti. Dhe në dhe kondër ten, i urejnë ata që i urejnë zoti, dhe i urejnë ato punë të cilat i urejnë zoti. Allahumma amin, pasaj të dashurit e miku dhe që jeni, assalamu alaikum, wa rahmetullahi wa barakatuhu. Dhe nga dal, e përfunduam, një muaj agjerim, një muaj përkushtim, një muaj Ramazan të mbushur me adhurime dhe ibadete, kush më shumë e kush më pak. Por këtë muslimant, ata musliman, të cilët i ja kanë mësyr gjennetit, të cilët e don knatësin Allahut, e don dashurin Allahut, që të gjitha ta kanë punuar gjatë të muaj të bekuar më shumë se gjatë muaj të tjirë. Natyrisht kush më shumë
e kush me pak. Shkoj ky muaj për të kthyer sërish vitin tjetër, ama jo për të gjithë, por vetëm për ata të cilët do jenë gjallë edhe shëndosh e do kenë mundësi të agjërojnë. Përndryshe do ketë të atill të cilët deri vitin e ardhshëm nuk do të jenë në mesin tonë, sigur se që do të ketë të tjerë, të cilët në basë do të apresin muajin Ramazan, por për arsye të ndryshme, nuk do të jenë në gjendje të agjërojnë. E ne nuk e dim se çka do bëhet me ne, nesër e as pas nesër. Zaten askush nuk e din. Sjell ditën e nesër. Se që ka thani madhi Allah, oma të dëri nëfësën, bi eji ardhin, oma të dëri nëfësën, bi eji ardhin të mund, oma të dëri nëfësën, ma dha të kësi bugada, oma të dëri nëfësën, bi eji ardhin të mund. As një kryes, as një ri, nuk e din se që ka gjenë nesër, se që ka godet nesër, se që ka prët nesër. Ashtu sigur se nuk e din, se në cilin vend do të vdes. Në mirë absolute nuk e dim çka do bëhet me ne edhe një vit. A do jemi gjallë, a do jemi vdekur, a do jemi shëndosh, a nuk do jemi shëndosh, e tjere, e tjere. Të lëmë të ata të cilet i u janë përkushtuar muajit të bekuar, e të mirë të ata të cilët ja kanë këthi shpinën muaj të bekuar. Ata se kanë agjëruar këtë muaj, kanë pse të gëzohen, kanë pse të festojnë bajramin, kanë pse të gëzohen. Ata duhet të lusin Allahun, sahër të kujtojnë Ramazanin, që Allah i madhruar të aket prënuar. Sepse kështu është transmituar nga musliman të par, të cilet 6 muaj para se me ardhur Ramazani janë lutur o Zot, mundësëna të presim Ramazanin. E pastaj i pasi ka shkuar Ramazani, në fakt në Ramazan, më spët sa kanë qenë të angazhuar, e pasi ka shkuar Ramazani, 6 muaj kanë lutë Allahun, o Zot, pranon agjërimin dhe punë të tjera të mira të cilat i kemi bërë gjatë muajit të bekuar. E neve na takon dhe na përket të ndjekëm rrugën e tyre, gjurmët e tyre, andaj të dashurit e mi, lutë në Allahun e madhruar, her pas her. Lutë në Allahun Azza wa Jall që të aketë prënuar agjërimin dhe adhërimit tjera të ati muaj të madhë, shumë të madhë, shumë të shtrajt, shumë të bekuar. Të lëmët në si jemi nga të pranuarit, të lëmët në si jemi nga të falurit, Të lëmët në si jemi nga të amnestuarit, të lëmët në si jemi në listën atyreve të cilët Zoti është i kënaqur me ta. Dhe në të kundërtën, të mirët, ne të mirët. Të dashurit e mi, një gjë që ka vrehet qartë të këshumë muslimon, pas përfundimit të muajt Ramazan, sikur se ndryshojnë tërsisht, sikur se i harrojnë dyert e xhamive, bile i harrojnë edhe xhamit që se duken brenda. Sipas tyre, i bie që Zotin duhet adhuruar vetëm në Ramazan.
duhet falur dhe duhet hyrë në xhami vetëm në Ramazan. E bie pyetja. A thua vetëm në Ramazan duhet të madhëru Allahun vërtet? Apo Allahun duhet të madhëru edhe njerë dhe tonë jetën deri në vdekje, siç ka thonë Allahu të barek wa ta'ala të dashurit të ti, wa abud rabbeke hatta jeti e kel jekin, adhuroj e Zotin tëndë, vazhdo me bo i badet, mi përkushtu kërjusit tëndë, gjdo dit, gjdo jav, gjdo muaj, gjdo vet, të rjetën, deri sa të vijë vdekja. Nuk ka diçka në shëriatën islam, në dinin islam, qka quhet musliman sezonal, që adhëron dhe madhëron Allahun vetëm gjatë muajit e Ramazan, e as para Ramazanit, as pas Ramazanit, nuk e gjen duke fal namaz, nuk e gjen duke shku në xhami, nuk e gjen duke përkushtuar të madhit Zot. Kërkon shariat, diçka të tillë nuk gjen. A nuk është Zoti, tash jena muaj Shëval. A nuk është Zoti këti muaj Shëval, po ai Zoti muaj Ramazan. A nuk është Zoti tërvitit ai i muajve të tjerë, ai që është i muaj Ramazan. A nuk kërkon Zoti prej nesh që ta adhurojmë dhe ta madhurojmë, edhe jashtë Ramazanit apo vetëm në Ramazan. Është mirë dhe ti për nevojshme që këtë pyetje dhe të tilla, ti ja parashtroj, apo t'ja paraqes, se cili vetvetes e ti. E përgjigje pastaj gjen lehtë. Apo ndoshta dikush mendon se me një Ramazan ka bo ball. Jo, vllazët e mi. Jo, motrat e mi. Allahu më rriton shumë, dhe një Zotit të në hakë shkurë së mundëm i midalë. A i më rriton të adhërohet, të madhërohet. A i më rriton të bimë në seshde Allahut, lartë madhërivë së ti, i lume i shpirt, i cili del pe i trupit dhe Allahut i ka ratë ta në kohën në seshde. La ilaha illallah. Ilume i shpirt që ka qeni lidhur me Zotin të në kohën. Falni namaz. Falni namaz o i musliman. Falni namaz o i që besani vdekin hak, gjenitin hak, gjehnamin hak, natën e varët hak. Falni namaz. Sepse vi një kohë dhe të shumë shpejt, kur nuk mundesh me falë namaz. Nuk mundesh. Për pasër namazit, është mirët atë cilët kanë mundësi, që dhe agjerimin mës të ndërpresin krejtësisht, por të agjerojnë, herë. Se për shambull të hënë të ajte, gjdo të hane dhe gjdo të ajte me agjeru. E që e sënët i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Ose me agjeru tri dite mesme të gjdo muaj, dite bardha. Pastaj ditën e Ashureve, ditën e Arafatit. Është mirë me agjeru edhe 60 muaj të Shëval, këtë muajnë këtë hanë që jemi një tanin të. Ka thonë pejgamberi Zotit, sallallahu aleyhi wasallam, men samë raudhane, thëmë të bëhu 6 min Shëval, këni kësijamit dëher. Aji cili e agjeran muajnë Ramazan, e pastaj, e pasan atë
me 60 të muajt Shaval, do të nëmërot ati sikur se me agjëruar tër vitin. Këtë 60 të muajt Shaval, mund të agjëroni radhaze, mund të agjëroni me ndërprerje, zigzag, të hanëm tajte, të kurtush. Thash është mirë, por jo obligative. Për këtën Allahun, bëni dhikër. Nështë ajo që është keni bërë në Ramazan, por me gjitha të vazhdojnë me bërë dhikër, qoftë më pak. Meseleni për lezu Koran. Nëse në Ramazan kemi bërë kush një hatme, kush ma shumë se një hatme, mës të braktisim, Koran në libre në Zotit ton, jashtë Ramazanit. Por lezojme dhe jashtë Ramazanit Koran. Qoftën nga pak, qoftën nga gjithë faqë, më shumë pa më pak. Më rëndësi gjithë ditë, me lezu libre në Zotit tanë, të barëke vë tala. Mësë mjaftani me sadaka, vetëm ujnë Ramazan, por bënë pjesë të jetës, s'pako gjithë muaj. Më dhënë sa të ka nëse ju ma shpesh. Më si braktesim, më si leqinët e afrimit e ju. E me mbajt lidhir me të vetëm Ramazan. Por edhe jashtë Ramazanit. Bëni dhikër. Edhe jashtë Ramazanit. Dhe ju vetëm në Ramazan. Allahu a pas pranu agjerimin ja Rabbel Alemin. Edhe çdo punë të hajrit të cilin e keni bërë. E ju ndihmot ju edhe neve, e ju forcoft ju edhe neve, që të vazhdojmë të adhërojmë, të madhërojmë Zotin tonë. Ashtu si që është të knasur me ne, Zotë ju të barëke e vëtala. Allahu ju rujtë e ju dashtë, e me të mirat e ti ishë përbleftë, dhe i bekoft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faleminderit profesor. Të nderuar dëgjues, ne do të bëjmë një pauzë, pastaj do të rikthehemi në studio. Ju mirpresim në 0244156614. Qëndroni me ne. Jemi rikthyer në studio. Të nderuar dëgjues, do të vazhdojmë pjesën e dytë të programit 0244156614. Qëndroni hapur, mundeni me na telefonu për me parashtru direkt pyetjet për profesorin, por edhe me na dërguar SMS pyetje në po të njëjtin numër. Unë po filloj me marë pytje cilat nga kanë arritur këtu në studion tonë. Selam aleikum, thot një pytje për hoxhën, a munde me falë të gjitha namazet me vetëm 4 dovët që unë i di? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Po, gjithë sëse, munde shme falë me 4 dovët. Bile më në shfalë dhe me tri. Fatiha, ndë me thonë, Elhamdulillahin, inna tajnana, se kulevë Allahun, ose në cilën dhe nësure, dhe të hjatin, kaq. Mund është më falë, që shja. Po. Atëre marim dëgjusin e parë linjën direkte, alo. Alo, selamu alaikum. Aleikum, selamu, urdra. Se të shumë bërë një dy vyti hoxës, edhe piboj pak ma ka për është që me pas rast me shënu ju si prezentu se pyte e parë është rast që më kandohet të radisarit me shkun qëpë edhe e kisha falë dhe më thonë në këshamin në fakt kisha vakt mi falë vakt një mas njën më isha mësë mi bashku e po mi interesën hoxë me ve pyte e parë është a e kom bërgj me që se jem në shkopë për shamë në vend që më mashëm se 30 km mirë bashku namazit me gjemat a kur dhe më shku edhe pyte e dytë është në këtë rast dhe me thonë a bënëm i bashku namazit a në fakt a du të mi bashku namazit në kur ki mund si kur nuk ki mund si mi falë në damës apo edhe kur ki mund si mi falë damës mund është mi bashku gjithashtë me falë dhe me thonë a këshami me jatsinë se drejkën i gundi. Ashtë qarës gësëm. Po, falim dirë shumë. Ju përshëndesim, profesor. Po, në Shkop, në Sultan për Prishtinës,
këtë drejt plëtsesht me shkurtu namazet. Po ashtu, këtë drejt e me bë bashkë namazet. Nëse je udhëtar dhe fiton të drejtën e shkurtimit të namazeve, automatikisht e fiton të drejtën e bashkimit të namazeve. Pavarësisht, a je nxan, a nuk je nxan. Tjetër është cila është më mirë. Më mirë nëse ke kohë të mjaftueshme, me falë se cili namaz në kohën e vetë. Por nëse nuk ke kohë të mjaftueshme, atëherë pëson si bashku. Për ndryshet në dashë, bashkën dashë pësi bashka. Pra, nëse ke kohë të mjaftueshme, falë se cilin veç e veç, kohët vetë. Ka dy recate, po prapë nëse dërë mi bashku, është drejtë e jotja. është drejtë e jotja, mi bashkuë, namazet oltare. Drekë dhe qëndin, në kohë të drekës, apo në kohë të qëndis, nga dy recate, dy drekë, dy qëndi, dhe akshamën e jacin, akshamën të recate, jacin dy, qoftë kohë të akshamët, në qoftë në kohë të jacis. Pa. Nëse kemi dëgjusin e radhës linën direkte, mirë presim, alo? Alo, mirë mrama. Mirë mrama, urdrani. Kisha një problem. Urdra? Mund gjallë direkt me babën hudjë, që si e tim? Urdra, jeni direkt në emision dhe profesori po ju dhe gjanë? Urdra? Ndeshtë atë i bretin i pyqë, unë kam jenë një gjallë juri, të rëdhjeqarë i sa bëma të mund, jetoj dikon dhe akë vendit, kështu se unë kam problem me familje, se kam një punë, se një avë një punë dhe dy ditë jam shpejt. Në këtën, edhe të shikë kam fillu, kam shumë probleme në familje, familje në të më përpenon këtë lëpune. E jam shumë gjendje shtrejt, në këtën, e desha një zhjurje. Mm-hmm. Mirë, profesor. Familje jute, që ka së përbën? Së po e pranon që të punë. Unë e kom pyetjen e kjartë, nëse nuk ka diçka tjetër me shtu për me liru linjen, a keni diçka tjetër? Mirë. Vetëm që rejnë kështë punë në pyetje e anë, Po e kjo. Faleminderit më thon baba hoxh. E kjo, faleminderit shumë. Po të përshëndesim. Profesor Plotun jetoj diku në Evropë dhe sa jo më sa po martum, po punën thotë që e kam un bien një javë më së kon shpe, dy ditë më kon shpe. Dhe familja s'po pajtojnë me çat punë që pe kry. S'pajtojnë sepse tashmë se martu kanë çepet po të nusë. Jo në stres, po çam me vepru. Po detë do të thon familjes të mirë keni ju. Edhe nusja e ka mirë, edhe ju e keni mirë, krejt e keni mirë jo, unë dhe të marë për dhe të shpia, po ty bënë mëj gjomna në punë, dikon jo, nga që to, në ven, pel, shuat punë, ty bënë e la. Dhe të vetë mundohu me kërku punë, dikon tjetër ku i vjen nusës për dhe të shpia. Nuk ka nëve këtë punë marë këmë disa me stres, për mundohu, inshallah taletën zoti, e gjenë punë dikon ma afer ku vjen për gjdo ditë të shpija. Allah të letoft i arabe lë alimin. Vjen dëgju si radhës, alo? Selam aleikum. Aleikum selam, urdra. Deshta një pytje ogjës, jam një anë, kam bedhen 8 muajshë, një po muajnë e më thonë dhe kom një nukrejt komplet. Ta shë deshta me pytë për ditët e shëfarësja, një kom fillu me një nukrejt, po pak vreqë beba, po ko pak problemë, nuk po dita shte dhe shta me pytë hoqë një këshirë për tina, që ka me bëmë, se dëshira modë për ma gjithu, po kënej është beba vopën, e dhe shta me pytë hoqë një këshirë për tina, në morin qëlla. Allah i trujë. Përshëndesim, që të mirë. Fmin mësele me hjekë. Fmin mësele me hjekë. Nëse beba është unë, do të me prish. A, nëse më në gjërën cik cak, për shambull, nëse ka gjëru sot, nesër mësa gjëra, mas nesër jo, një që më marrë vetë, pak një dy ditë, pas taj ditë një tretë, a gjëran, taj dy ditë, tri, sa gjëran, taj në petë ditë a gjëran, nashtë nëse nëse a gjëran, ditë një aftë për shambull, në 50 ditë një herë, ndoshta nuk dëmtohë, që këmë fjallë nuk e dëmtohë në beben, për prapë dhe nëse dëmtohë e prishim o të kur gjë. Po. Vjen dhe gjusi tjetër, alo? Alo, selamu dhe kjim rahmetullahu bërketu. Aleikum selam. Përshem në kështëm, unë jam gjithë në pashtita për Prishtinës,
edhe kësha dhe pyti pyti hoxën veç me lëgjiku pak më kur me tërsi. Êshtë pjala. Po përgadit një reformë me të cilën apartamentet që i kira në banimit mi shëndru në apartamentet si gjeneti ku 0 minuta punë të t'ke së cilë ato i familjes me gruën, me fëmijë, me keshë që. Sa mërë me kontribu edhe feja kështërë që për me qujtë këto apartamente, apartamente në gjeneti, se dhije që në gjenet 0 minuta punë kanë punë ato i familjes. Dhe të bërë kështo apartamente. Një katë banimi, një katë nën banim, ku teknologjia robotikë dronike, dhe të jetë në shëndet të gjenetive, ku që shëmi apartamente dhe të kjene dhe të të vijë kënë pajse që gjithë gjenetisë. Qështë kompjuteri, cellulari, buka, gatimet, gjithë sa që ka i duhet, dhe të 0 minuta punë në titë, në javë, në vetë, e kështë në rafë. Edhe sa bujë mu bashkajit me të asë, që këto me akseptu me pranu. Dhe të fëmë gjenet, të mendoj që dhe në konstitutin e Kosovë që vëndu me shkujt, që Kosova fillon të bëpëj gjenete, jetë qatim e i shkola në emin Allahot edhe prit. A kuptu? Po, falim derit shumë, për shëndesim që të mirë për juve. Profesor, ju jeni përgjigjën të është ma shumë se djetra herë. Allah është për lefë, zëtë të rujtë, falim derit që na u këtë që të sërishë. Respekt për ty e për konsenderat për mendimin tënd që lodhë kryt me këtu ide të uat afo me teori. Allah që përbleft, Allah, falem dhejt. Mirë, 024-15-6-6-14 i hapur, mundën i mëna telefonu, për edhe mëna të rëpuhës e me spytje. Profesor, ma bëjnë me dje që kemi sërish një telefonat, alo? Alo, assalamu alaikum. Aleikum, selam, urdra. Jam në hotel muslimane jashtë Kosovës, do t'i bëj një tri pyetje nëse ka mundësi. Po pa tjetër, urdhra. Pyetja parë është, kam një vllaj, ka 19 vjeç, edhe që disa vite, dhe me thonë, ka nisë me lukë bëgjët që si vene, na jena këtë të thonë familjarisht, jena motët në bëllu me nana, po ndo me krejt, po, të po në laj, jena munu shumë herë me nalë, jena munu që s'ka gjithë kushtet një apjetu, a petë po shenë në të farë pune, po mënohet me nalë, po mënohet gjithë shka me vë, po a petë po si për me rogën, si shtenë ato. Edhe qëta është Ramazanin, elhamdulillah, prej Allahit shumë mire ka gjëru, po mas një ditë dhe mas jo bajrami, a petë të shkun qatë punë, dhe më thonë, me një reni mas bajramit. E ta është të pëndru shumë, për të nuk përdi që është me nalë, nuk përdu me bata, nuk kem që është të që është po vepraj. Për gjithë të ndim, për po mënomi minimum për spodina, më falë, elhamdrillat, për fatë, falë sabahu në këshamin, për nuk deni më falë mirë, për po mëndohet maksimum që është po mësohet. Edhe pytja e dytë është, më të kanë janë, ka folë për që të nxarje për vlovin kanë, edhe u kanë dhe më thonë, bajrami i dytë. Edhe ka e patmor, jo një panik, se paniko e dhe në qa është, po kara me flajt, edhe kër kara me flajt, se tonë ola, dhe që ka piski që o në në që se për gjerë, aja është e më tomi ka pësmini, edhe që atë herin kom të nëna në bujt, edhe së tonë ola e ka kopë një farë, një farë, jo të të, asë panik, po ju ndi këtë styra, ju ndru qërja, dhe që për i ke sërma një burin se për desh, për shëndesh. E të përnë Allah në në malë, në ke të këtër një shohabit, në e është të mbulu me falet, e lëndër në krejt, po nuk e di ashtë problemi që e ka rokë në i falë stresi, në i falë paniku, që u të të përbovi zemë që po përfundon në i falë punë në skeqe, që është u vetru keq, apo që kanë djeni, u kanë nuk e di, u kanë shokë shumë, u kanë në krishtushme, më të shumë u bëmë aratë në di që ka dëmë në falë, që i kanë dobë. U më nëjtë diqërë si kur me qitë, diqka për i vetët, në ti kejtë trupë, krejtë të përpona, la, nuk e di ju ka të rrë krejtë. Edhe pytja tretë është, unë jam një motërë muslimonë, jam motërë me vëzën, po kam qëtë me ditë që unë jam e matume, kam një vajtë, po me vjerë në këfoli, me kunata në këfoli, po po të shumë, dhe më kam presjanë, lofe, ku më dashë më nërguë, po më shumë ku kontakte me burë nërmanë, një grupë lizët me Allahëm, për du me ditë, e kam haram, nësë më tolë në që si njerë shembol që këm po të lofe, në të mund në më mirë kuptu,
Mënohën me sinu shambon. Dhe me dita kam haramus me fol në familjën e burit, sepse soher foli ose soher i takoj, më rëk një par stresi, një par panik, një far keq kuptime, me nëj shumë keq, po kam qërë një dërgu qëtë në punë dhe kur gja ma shumë. Assalamu alaikum, isha Allah Zotë i shpërblem. Amin, alaikum, selam. Alaikum, selam, pyetjen e tretë për filloj në ojë muslimane, nuk kanë regullë, po. Te, sikur se prishe, krejtë të që a tha maherët. Sikur se prishe. Unë nuk e kam qartë sa letë njerëzit thojnë, unë nuk flas me vjerë, unë flas me konatë, a pak po do këta? Po shë, zotin, a pak po do këtë mësë me full me vjerë, me konatë. Farë nusë jeti, farë qik jeti. Unë e di që tash me konti këto, janë njësë rarësituash. Nuk e që më arësituash, pa të veti, që vëtë bojnë ata, pa të veti, ti që bënë me ta. Levet vetën, të një shambull tjetër. Nëse në kam këshi dhe se së lepineve ka këshi. Edhe këshi janë dhe i mesi i latë keqë. Edhe në fakt, kam pas prov t'il. Por, me të mirë kam kalu. Sepse kam kuptu parimi në këshi lokët. Mu nuk unë vetë zotin ditën e kiametit. Qysh është cilë këshia me ty, për unë vetë mu të qysh e cilë në këshin. Mu nuk unë vetë zotin ditën e kiametit. Qysh janë cilë me që të tu me ty, për unë vetë mu qysh e cilë të me ta. Pra, qysh do të cilët vihra ndajteje, dhe konatat, nuk është në regull të motër muslimane. Me namaz, me tha nuk i flasë atyne. A mirë përdo këta? Të mërë është me tha nuk pa mëj me nejtë me ta. Sepse presjoni shumë i madhë. Zullumi i madhë. Dhe ne të thejme hane, nëse të nga burri, dil një shpi ose një banis vetë, po nuk mëna me tha në derin kiametë, se bënë më smi folë vihërës dhe konatave, asë njëherë. Dohet mi folë. Dhe edhin të atë, nësë jelle që nuk bënë, përmi të rritit më smi folë kërkujna, pa marësë është atë ka bë mira këtë. Pastaj, ajo është në burët tanë. E burët kanë e ka njëri matë ngatin dë njatë, nanën e vetë. E të nanës ti nuk për e fullë. Në regull kje po? Një të nxemë motrave tina. Letës për dira. Se me ka të mira, gjithë këshë ka qefë. Dhe s'ke arsye me tha një mundu. Nuk bëne motrështë. Nga bëmje. Virës mi fullë, konata mi fullë. E dyta ishte motra thot që po, është motra diçka po. Po, a ka pasur rezultat i frikës vllaut apo mund të ashtu s'po di. Po, hajt pa në këtë zemë. Çështja e vllaut me biçuzin. Ha. Kjo është shumë e rëndë. Tha falet kanë një herë. Unë po dëshoj që falet ai. Sëpse në njëri i motërit që li falë 5 kohët namaz në regull, në ditje me regull, s'ka mundësje me lujtë bëgja zë. Së kurse që nuk ka mundësje me pjallë kalë. Nuk falët a profesor 5 kohët? Falët a herherë. Herherë, rralë falët. Rralë falët. A i falët shumë rralë. Sëpse po të falë e regullisht, namazin nuk do të lejën të atë të shkem punë këqia. Nuk le namazi. Po nuk falë të rëkullisht. Allah e drejtoft të dhe zoft. Para më sjepni. Falni. Kritikane, këshillane. Para më sjepni.
Ajë nëse dërën pëndu dherën e ka qelë, dherën e pëndimit të kallahu, shok të e dohet me ndru, që besa telefonin dhe të me hjek me ndru me martja të numër. Për disa muaj, me mujt një 6-7 muaj, dhe më të matë, tani i rritohet, i gërditit. Me mujt që ta muaj, mësë me folë me ta shok të vetë që ka lut me ta, që mirët me ta, dhe të ishte shumë më mirë. Dhe i ka, ka një vetë mujt me shty, i hjeket, për ndryshe për 31 javë një mujt sen s'pan. Allah e drejtoft, ja Rabbe le alemin. Allah e drejtoft, o zoft. Allah e drejtoft, o zoft, ja Rabbe. Po. 024-15-66-14 i hapur. Telefononi për dhe tërgoni një SMS pytje. Një pytje për e marë, profesor, thot, ko që si dalot sprova nga denimi, kur dhjetë se të dyja ndodhin, të dyja ndodhin me ndonjë një fatkeci, thot. Kjerë, ndodhin, ka kush për fatkeci? Nuk është kush. Nuk ka kush për shambull, sprova mund të me qenë që këtë djali që ke pak ma herët, ka sprova zote familjen me ta. Ta qenë djali në haram të sprovan. Nuk ka kush me qenë dënim gjithmonë, me qenë, që shta me qenë... Në të dy jetë ndohë ndo një fatkeci. Fërë fatkeci, nuk ka kush, nuk ka kush me qenë fatkeci. Pasaj sprova se thuhet edhe e mirë dhe keqe. Sprova se thuhet edhe mirë dhe keqe. Këta falë Allah. A vladen e ki sprovë. A zote pasuri e ki sprovë, por është gëzim. Nuk ka dënim, sprovë është. Në fakt, ne nuk e dim. A është dënim. Apo sprovë për Allahot. Kur të nga dëtë, në një mësibet. Në veçanti. Për atë arsye, ne themi spasërim inshallah. Spasërim inshallah. Dhe themi zëtë nësa sprov forcana. Forcana e Europi. Nëse është dënim, spasërana. Për gjënave. Dyja që në hajnë për muslimon. Dyjat janë hajrë. Sprova është me përgjithshme. E gjithsesi gjatë rjetës të unjena në sprovë. Nuk është kusht me pas dënim përveç që një sprovuar asë njerë. Komën si sprovuam të një jetën e nuk jemi të dënuar. Dhe inshallah Allah s'na dënan, asë dënjat, asë në herët, por në falë i Arabi. Po, kalojmë tek një pyetje tjetër. Një dëgjues thot selam aleikum, thot hoxhë nderuar, me kemi një rast në familje, ka qenë smur me epilepsi, por prej ditës Bajrami deri më sot ai gjatë gjithë kohës ka fol, thot me hijen e vet, thoshte se do të vdesë në çabe, fliste me njerëz të vdekur, mirë po sot jesh ndal, thot komplet edhe goja. E kena pas edhe në për hoxhëllar gjithkund, por nuk është u bë më mirë, thot çka më vepru. Allah e lutoft të shëroft, ja rabbel alamin. Allah e letof të sheroft. Allah e letof të sheroft. Me që të mjeko. Me marë se bepet. Me që të mjeko. Me dhanë sadak për te. Me lukët Allahon. Dhe fundi me bësë sabër. Qëka arë për i Zotit mirë sahar. Të barë kjo të hala. Pa. Vjen një dëgjus tjetër. Alo. Alo, përshëndetje. Në gjithashtu urdhra. Jam një dëgjus, do shta me ty të hoxën se unë jam një vla musliman që i fali 5 kohë namaz. Po ka një herë këto sunetet që të më fali, dhe më të fali veç farz. A e kam një da. Edhe qëfar shpërbjimi kam, pasi që une e kom gjatë mund të Ramazanit, e kam jekë një person nga alkoholi, në më thonë e kom jargu nga alkoholi, duke i ronë këshila, duke i këshilu, edhe do shta ta përshëndes hoxin, edhe t'i përshëndes në studio. Falim dire, t'i përshëndesim. Allah që përbleft.
Zotë e trujtë e dasht, ke bë pun të madhe, lëme ti për veti, si ke ndiku me largu dikën pej harameve. Inshallah rrinë me futë dhe në gjami, e me vëzuj madhe zotë e bare kjo tajle. Po. E qështë e asyneteve, që në të njërë thësë sëmë po i fali? Po, nuk ka dertë, kur je në zanë, i përgut, je i ladhë, nuk ka dertë. Nuk ka dërtë. Më rëndësi e sënetët mësë më bëjkotu krejtësisht, mësë më lanë për i nati, por me i falë, atë sa ke mundësi. Nga një rësë ke mundësi, kur që. Së nga rëkanë Allah për te mundësi. Një dëgjus më siguri është dëgjus, thotë përshëndetje, profesor, a lejohet me falë namazin, fakta pranohet namazin nëse falemi me majice kështu të mbrendshme, me kaisha që ju veshin meshkujt me siguri është fjala. Po, pa pranohet, vetëm se është me kroh, pranohet, pra është me kroh e papëlqyeshme, për ndryshe pranohet, sepse kushtet e namazit janë të plëcuara, në mesin e tyre dhe kushti mbëlesës e trupit, mbëlimit të pjesve të tëshve të trupit është i kryer, kjo kushti plëcuar, nda i skarë sy e mësme që e namazit prënuar, vetëm se është me kruh pa pëlqyer. Pra. Kalojmë të këmë pyetje tjetër, profesor, thot, në të kaluarën kam bërë shumë gabimet mëdhaja, tash thot jam pendu, kam fillu edhe me u falë dhe po i lutëm shumë Zotit. Kjo është pyetja, ndoshta po e kërkon një këshill, një mendim, se ka përcaktuar diçka tjetër. Alhamdulillah, ti obëzu, je pendu, ke fillu me falë namaz, të në këtë janë dritë, janë shaje mirë për Zotit. Allah të fërcovë, vëzë vazhda, Allah të fërcovë në rukë të hajrit, ja Rabbel Alemin, në din, ka po fërt për namazin, ka po fërt për litarit Zotit. Shijeje namazin, shijeje namazin, Allah të rujtë të dasht. Po. Ta shë një dhe qështë të tjetër, thotë, profesor, më intereson të adi, thotë, a mundet që dikush, thotë, bëj siher në lidhje me fatin, sepse ta mund, thotë, kam një shansë të mirë, ajo largohet, dhe kështu që kam ranë në depresion. Allahu ala mundet. Allahu ala mundet e motër. Allahu na ujtë, ja Rabbi. Peshirë është dëshirë. Shirët insanët, shirët shëjtanët. Shirë është dëshirë, ja Rabbi l'alemin. Allahu të shërët. E të zgjët hajrin për dënja për ahiret. Mirë, 024-156-614 qëndron i hapur, do të kemi mundësine edhe për pak minuta të mirëpresim direkt, por edhe të na tërkon një SMS pyetje në po të njëjti numër. Profesor, kur jemi tek agjërimi i ditëve të shëvalit, një pyetje thot është më mira, apo është më e preferuar që të plotësohen ditët e mbetura gjatë Ramazanit, apo të agjërohen ditët e shëvalit, por e kemi një telefonat, mos ta lëm në pritje, pastaj i kthejmë kësaj pyetje. Alo? Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, urdhra. Selam aleikum. Aleikum selam. Urdhra. Do është ta me bo një pytje ogjë, se kom një non plak, 80 vjeqare, do është me terapia, me sene, a i takon me mojtë Ramazonin, që sojnë non, vesh do është ta me ditë plakën. Së vetë i ka? 80. 80. Mirë, falem dirit, ju përshëndesim. Allah, të për që ka 80 vjetë, nëse është e fortë, nëse mundet me agjëru e ka bërqë. Ndërsa nëse rëzën Ramazoni, ose ka së mundjet shumë ta, atëherë ka të lejuar mos me agjëru. Shështë në nësë për sjenë më si bëni, a e din punë të veta. Po. Po, dhe jemi të kë agjërimi i shëvalit dhe ashtë më mirë, më preferuar plëcimi. Më mirë është mi plëcu ditët njëherë, pas taj me agjëru gjardet shëvalit. Por kujtoj, Allahu alem, Zotë dhe në mësë mirë, edhe nëse e agjeron 60 shëvalit, e pas ta i bën kaza ditët, e mbetra kujtoj, s'ka dërtë, insha Allah ta'ala. Mirë, po profesor, sa është, sa ka, do më thonë, të vërtet në ato që nëse Ramazani i kalum, dhe më thonë, e nëzën Ramazani pa i agjëru, përveç agjërimi duhet edhe kompenzim me para?
Ja, nuk nuk dohet. Nuk ka nevojë. Sepse unë kam dëgju dikun një dikun. Kënd dëgju, kënd dëgju sepse është fatva e Imam Ahmedit, por nuk është nuk është obligative. Mjafton vetëm me ditët që kanë mbetë me agjëruar dhe kaq. Nuk ka tjetër se në obligim kur gjë. Mirë. E kemi edhe një telefonatë, ma për me dje që është e fundit për sonte, alo? Alo, selamu alejkum. Alejkum, selam, urdra. Shkëma, mi abo një pyjtje hoqës, shkëma, na familjarisht në shumë biznes. Kena forma të tina, po nuk kena, shkëma, thamë, dvarë për e tina shumë. Edhe pashtë në, e kena bo plan, dhe më thamë, 10% fitimit që e marrë me i biznisi, do për sa do. Edhe do sa në ti të hoqën, që shambu, edhe që i barazohemi në atë dy një, shambu, krejt për në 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 këtë biznes, po pa shambu, që ishin atë barabartë, po, qatë pasuri, qatë të rrët që kena do për jetë lojt, që ishin atë që përblejt, që i familje. Që e këtë janë përbërën? Mirë, e kjo ardhë shpytja, ju përshëndesim. Ashtë të gjartë dhe për juve, profesor? Këtëma, qështëta? Po, e kemi e si familje një biznes, biznes familjar, nuk është se kemi ta shumë përfitimet mdoja prej ti, por kemi vendosë si familje që 10% me ndo sa da ka. E po më në intereson me që krejt punojmë që aty, qështë na shpërblehet? Shpërblehet të tonëve, këzot e ka bëllë vla. Si për shambull, që ta, ta si në shambull ty, se vapë e agjeru si qashtë. Nëse vini njeri me bo agjerim të te, se vapë është sa ka agjeruaj që mërë se vapë që asë mërë te. Po mirë, pa të e një 7 vlazni, e 30 gra të shpija, 5, a 7 gra, e 2 pleq, tash, e qa punë e se vapë të një, pa tonë më mërë e vëzote e se vapë ka bëllë me dhonë, se përse këtë familje e në të angazhuar për iftarës për qatë punë, tonë ja pagu një madhe zëtë vla, përse s'pa ka zëtë me të pagu bëlla, të bare kjo vëtajlë. As një vë Allah nuk ka paksen në shala se vapin. Allah i forcoft, ja Rabbi, Allah i forcoft, e dhash bereqet, fjallë dhe në vepra, në pasuri. Po. Ate, profesor, ke ishte dhe pytja fundit për sonti, falim dirit shumë, të ndëruar të gjuhës ke ishte të tëra, ju falendrojmë të gjithë për vëmandjen, në shala të akom joven që vjen të rja të mirë mbeqë.